erim asistove, impakti në patet shpejt po sa hyre në loj, por barazua me gjithë atë këndër ishojve Faroe në këtë ndirë. Po, një mirë që prapë edhe këndeshe ndimova komtarës me një asist, po normal nuk jemi të knaqur me rezultatin, me ndeshen që kemi bo. Për të dy ekipet ke fusha shumë e keqe, po kjo nuk është justifikim, po që ka me bo, do të me mësu mas gjithë ndeshes edhe më fokusu për vitin arshëm. Kemi pa shpesht grumulluar me Kosovën në ndeshet e kaluara, por në këto dy ndeshe ishte ndryshe, risi, të shenim ka që shumë lejtarë. Si u ndjeve në këto dy ndeshe lërim? Edhe pse ishte grupi shumë i ri, unë ndjeva shumë mirë se kanë qenë gjithë djemë disciplinum edhe kemi bo një punë shumë të mirë, besoj se edhe në stërviti edhe në ka qenë atmosfera shumë mirë edhe në hotel, kështu që prapë edhe njerë, po tham janë dëndeshe që muj me thonë të dëndeshe kemi qenë favorit në letër, po këto nuk e kemi tregu në fush, kështu që veç do të me marë këto simsim edhe mos me mujtë me përsërit kësiloj gabime edhe kësiloj rezultate. Të kemi pashën në karrierë të ndekë, ke bërë lëvizje kove të fundit në ekipe. A me ndonë që mund t'ja mbëshësht trajnerit mendjen për të rikëthy edhe në ndeshë kualifikuese, jo vetëm në këto mitësore? Normal, puna jem është veç me shku me një klub edhe me pasa ma shumë minuta, pas taj është shtafi i komtarës edhe përgjësia trajnerit amfton apo jo, kështu që besoj se deri në vitin e arshëm do kemë paraqitje të mira me ekipin edhe shpresoj që të krumbullohem edhe të kemë disa minuta me gjithë ekipin startues.